Momentalisht ku jemi sigurisht thellësia e liçenit është dorash me qenë 20 metra. Në më dhënë jemi 20 metra në liçe. Dhe një shala bjen shi. Ja që farë nivelli jemi. Teri atje në altë ka pas uj. Pra, pa thuj së është spraz fare. Ja blerimi për bërë eksperimente. Vese gati dhe po duket fundi i liçenit. Inshallah, zotë bjen shi. Po lutemi me blerimin bile këto.